Țilie Beson Halioană Baba Dimăr. Țilicoane voi mă șom părpușem. Crăit. E n-a să punon șom. Țilie fiton mă șome punon mă pak. Fiton mă șome punon mă pak. Ja, njërës të gabu mi ke thirë në misë. Për ato. I bashkojmë duart. E, cili ankohet më shpesh për kohën, s'po ka kohë? Me meditim punon më pak edhe ke më shumë rezultat. Po, ta shohem e këshyri, mund kur janise me meditu, më s'po flituroj krej. Cili është ma i zoti ose ma e zoja në punën e vetë? Cili din me u bo shumë nostalgjik në këto kohërat me shirëra? Cili ka qef shumë me bo befasina? E cili heq s'ka qef kërkush me i bo befasi? Se di. Se di, nuk e di. Cili tutet prej minit? Cili dër me bo fli? Cili është ma i ndishëm? Qështo a ban, a ban edhe qështo kërtu për të tretë. Cili ka flajt të meditu, habit? Valaf. Ne mi ka të ljotë. Shumë herë. A ka ndonë në jarë dikush me flajt në meditim kështu edhe mës me mujtë me qu prej? Jo, mës me qu nuk ka ndonë, po me flajt, po, edhe është i gjumë shumë, shumë i mirë. A që po vesha me flajt. Kalojmë të tabu. Hajde sa fetë për hajrë. Ta këshyrim që është fjallë e parë për ty. Ajo ndalje të naluna, po? Okej. Baba Dimri. Kam në Baba Dimri. A thash pa gjeste veç me fjallë njerë. Nuk tjapë që vëllë. Okej. Prejme, bon? Pa gjeste, veç me fjallë duhet. Që kjo është veç me fjallë. A bon me pretha, jo? Me pasrit, jo? Jo, ta është një tjetër e ki. Oke. Ka me ungër para teje. Me fjallë. Me fjallë. Me fjallë du është me thonë. Që bënë dritë? Lampë. Luster. Djelë. Djelë. Hanë. Që shrithojnë Shqipëni që asoj që përmenet parë? Lamë. Kandilë? Jo, jo, e para. Lamba ri? Jo, jo. Kiri? Jo, jo, e para. Lamë. O, zëtë. Lampadarë? Jo. Shqithojmë rënë Shqipëni. Êshtë një gjë që futët në një gjë edhe ndryqon. Priz. Ndryqon. Ah, drejt. Poq, poq. Bravo! Poq, poq. A vjen Erna, ullu të Erna. Oke. Tash, mës haro, kur i kemi ato me gjeste, ti me fjallë tu. Oke. Hajde, hajde. Për mi kompenzu. Për mi kompenzu. Hajde. Aj që del me imbrojt njerës, kur janë me faj ose pa faj, do më thone pagun, edhe del me imbrojt para gjukacit. Bravo. Bravo. Më shtini me ungrë qokolat, pa pas njetën që kësa fete. Këmë e prish njetën? Aj që e përdorim jo luga, pa aje tjetra. Irun? Po. O, bravo. Do qërën? Aj që a Justina po vjenë. Po. Vish pa këzma ndet lutën. Falem tjerët shumë. Uuu, sa shpete këne gjetës ato. Veqerna shumë mirë, kështë pjegu? Shumë. Është si molla, e verdhë. Dardë.
E kësaj stine? Mango? E kësaj stine. E kësaj stine? Okej. Okay. Ndonjëherë dhe lever dhe pak portokalli? Jo. Do më thonë... A është edhe? A është edhe më mbëllë edhe athë, varet si del, nëse së shba akoma. Jo. Mandarina? Jo. Mandarina, bravo! Mandarina. Mandarina. Okej, okay, shuajmë një tjetër. Kur u shesh... Skadert. Hajt, është midis... Dy shtresave të caktuara me miell edhe me ujë që bëhet. A, mbushja e pitës, a? Pita? Edhe brënda ka... brënda ka... brënda ka... diçka që hajt që plotësohet ajo, është e hollë kështu... Shtypet, shtypet para se me hangër, në nxefet, shtypet dhe nxefet. Tos, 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 shtypet, e tha vet, edhe nxehet. Po, po. E si më juritu në shëndë. Ako edhe një aket? Treu, në? Ok. Edhe një për ty se po i shpjegon shumë mirë. Shumë bëjnë, shumë medituesit, shumë. Këndon? Bëllbëll, kanarin? Me... Katela, katela, ka gjasht tela, milare, solsimi. Gitar? Gitar. Gitar, piano. Si në dorët mi adhon, një që këtë rritë. Faleminderit. Kalojmë te pantomim në pikturë. Ok, hajde ta shohim se cila është fjala e parë për Safetin. Qa ka me vizatu? Mos më thuj që të se den tash. E din e din. Që tash janë të u përdorë shumë. A din kështë pak ma cool tash njerëz dhe pëten. Se cili e ka ka një? Vejpa? A ka me ku? Jo, jo. Hajde, vëse po di qa për me di. Ja, më të vizatoj njerëz. Ka pak në ti? Aha, okej. O? Vez 4 ore? Vez në zere, ta është atë najsan. Digitron? Kufje për vesht? Qa jo në altë, është një diqka që ta qëtë poshtë që të. Foto? Po, por? Snap? Filter? Jo, Irna është një mjetë që për para jam përdorë me shumicë, po ma ndej s'ka pas nevoj, mo tash i majnë veç për kull njerëzit. O, jo e gjirimit, gjirimit film, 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 film? Film? Është një loj që tash abdin aty për atë e bërë. Kamer? Po? Kamer e vjetër? Po? Po, që është me fshirit, pra, me film? Po, po, po. E se djerë? Po, e po, po, nisë me thonë po, dyherë. Po, qështu ja nisë, po? Po... Po, la... Po, la rëjda? Po! Pas na pas. Bravo, pa ndjerë shumë, sa fetë. A vjen Irna? Yes. O lute Irna? Po. A për ju jep në kush në qokolata, joa. Joa, po që ta ju jep ju në. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 qokolata. Goma Michelina? Shumë mire ke bojër në veç bash bash që shtoa. Gjosht. 8. 10. Lider? 12. Zakonisht veshën që shto. Që ta të të derë, apre? Janë i derë. E, mire ki. Vizata janë i dritë. Që e ka një qokoladë më knaqë.
Urdhno, me çokollat. Të lutem. Një buftë të mirë. A, kështu... Astronaut? Jo, më, këta... Njerëzit e famshën që janë... Val. Që kjo është krye fjala? Njerëzit e famshën, ka një fjalë specifike në anglisht. Asë jo? Së është fjalë specifike? Shumë mirë e gjibojrë na. Artist, po, premier... Këta zakonisht jonë ka 2-3 vetë, aqa t'u para derën, së rrinë. Sigurin, e? Sigurimi. Sigurimi. Por tjerë? Me një shkrojnë tjetër, me një shkrojnë që është afërsës. Shumë mirë, tha, bodyguardve Shqip. Bodyguard. Truproje? Bravo. Roje, truproje, bodyguard si përriti. Sa mirë ke bojërë, na? Ja qeli. Kishe pas mundësi më mirë me bo. Qysh kisha mujtë me bo? Qysh kisha mujtë me bo? A jo, kështë. Po edhe një tjetër për e në? Ashmës. Bëjmë hajgarë. Leta bëjë edhe një tjetër erë në po qërë. Erë në edhe një. Edhe një? Po. Ajde. Okej. Nëse dija ashtë të më kujtu sakë qka ashtë. Po më rëzemër veç një... Figur cila do, që i ngrin. I ngrin? Aha. Ja, që më të edhi qka është, gjak do shme më kalzu. Po dhe, se ufuaj... Mas shika, Justin. Ufuaj djuali... Qka është? Ja ka... Zakonisht, kur shkojnë nga kjo bot, ju bojnë ka një. Aha. Aaa, okej, po pedi qa është, pedi. Kujt dush? Ardana vjen me në një muqë të pak. Përmendore ato? A, është kjo? Qa jo? Në lapidar, përmendore? Bravo, lapidar, sapet. Shkojmë me mjeshtrin Justin. Do vizatoj dhe unë? Po, po, si, ja. Irna ullësht e... Ta shohim se qa për nadel. A din me viza tu? Jo. Kusht i ka bu dëtyrat? E din. Po e din. Pak ty të në gjohan veç. Vendosi sekonda se s'kam e naik gjithë dita këtu. Elemente shumë pak nevojitën. Veç e ke ndonë tabelën kretë, nësë pëshojmë që apo vizatën. Musteqe? Po. Mjekër? Jo. Kretë i ka posë. E Ibrahim të atlisesi? Oke, jo. Mos harë me ja bu rekuizitën kryesore. Hitleri? Aksesorin kryesor. Aksesorin kryesor. Justin, aksesorin kryesor e ka në kokë. A vëdin? E ka pas, ma? Këshu? Qa ashtu, bravo! Në stadion Hoxha? A, jo, Ismail Qemajli. Jo. Afer. Afer. Isa Boletini. Bravo! Shumë mirë! E për arti. Po të të tështë Shqiponja, këshu një të fillin. Ja, ja, dyshoj që... Edhe një tjetër e ka Justini, apo? Së di, jo dini. A e ka mirë tabelën, atë Andreqi? Oke. Oke. A, kjo po është e letë, kjo po është e letë. Kjo është e letë. Këshu është aji? Fylla? Klarinet? Saksofon? Banes? Po, është një ndërtesë shumë e madhe. Burj Khalifa? Jo. është dikon tjetër, në një vend krejt tjetër. Amerikë? është famshme. Big Beni? Jo. Jo. Shumë a largë është. Dikon shko një nazi. Singapore në... Veç...
Na humbi krejt, ashe. Qata... A ke pati atje? Po, gjith. Ose duhet ta shofësh? Po, duhet me ndimu se ndryshe ti metër që atë të anditën. Është një... Është shumë i famshëm. Te kullat... Edhe atje, po, edhe atje ka ardhë, që kjo po. E atje kur ka qenë atë venin tjetër? Prej atje ku vjen? Ska lidhje, vjen prej një venit, në qëtë ven ku e ka shkryt emrin. Okej. Gjungë, qa... Dhe këtu ka ardhë, ka shku këtu, ka hip palat. A, aje... Victoria? Aje Majmuni, i madhë, që shë ka emrin, King Kong. Bravo! Kallim dhirë, të shumë. A danë me dalë kënej? E thrasim Florentin edhe njëherë me na gëzu veshët tanë. A është këtu, Florentin e dikuen? Faleminderit Florent të lutem shumë. Edhe këte jemi me lojra tjera. Bravo, bravo. If you got a problem, tell me if it's in your way. Tell me if it's something bothering you. Tell me what should I say. You know I'd do most anything. You know I'd change the world. You know I'd do most anything for my little girl. Tell me if you got a problem. Tell me now what's inside. Show me if you broke your heartstrings. You never need to hide. You know I'd do most anything. You know I'd paint the sky. You know I'd do most anything. For you're my guiding light. You're my sun shining on me now. Love. Shining star, you're my star, a love from worlds apart. I need for you, you are my shining star. Once upon a time a memory, once upon a time a girl, once upon a time a perfect life. World. You know I'd do most anything. For you're my guiding light. For you I'd do most anything to keep you in my life. You're my star shining on me now. Love from worlds apart. I need for you. You are my shining star. Atmosferën e kancëmër që e sjellin në Veçkesh, faleminderit shumë. Ju kësha dhunë ka një qokolatë, po s'na kanë metë. Që jeni për një qips, a bon një qips? Që kjo që s'porrenurët. Edhe, një pashtetë.
pomre. Pashtet. Pas ka dojla fati. Që buja ja ka një pashtet të dëve. E ka dojla fati? Ja, gara se. Që pashtetën. Që qipsin. E ka nga e unë qytë me të shumë. Ju bu fmit. A jeni bashk, s'ka mu re. U bënë në marak të që ka në hongër me e qokoladat. Bukën e marin atje të bufeja. Bënë në marak të që ka në hongër qokoladat me hajtë. A shqipë përsa dole hongër. A bënë akrimi hongër. I kom shpërndoa qokoladat për ndryshe. Hajde stafet t'ja nisim me ty mas pari. A fluturon a hetë në portoka? Fluturon? Kafsha jote, s'na të regon emrin, vish nga të regon... Po, s'na të regon emrin se... Vish numrin të regon ma mu? 68. 68. Muno u mja që lu... Futuron... Justin, pyte pak Safetin qaj ka që lu. Qa t'ka që lu, Safet? Ka që lu, diqka me kra. Që fluturon, për një oqean. A dëgjon në e kafsha, apo nuk dëgjon? Se kjo që ka mu nuk dëgjon. A se imja se është nuj, nuk dhe gjënë. A po? Rosa? Nuj krejt. A është? Krejt futë po. Krejt futët nuj? Êshtë e ujit. E ujit është, po ka dhe kra. A dhe kra? Po. Eshtë fluturus? Bravo! Bravo, Justini! E ka gjithë? A tja e për Justini këto, e qëkollatën për veti. Qëkollatën të jajë, më stani, në stamarim. Që peshku fluturus, sa i bukur. Shumë i bukur. A e shumë? E përshkojmë të Justini me pasë që a i ka qëllu, në ndërkohë. A e pysim, unë e di që atë ka qëllu, se ta kom dhonë vladën që e kom mundur me. Po, si qëkollatë ka hongër. Qëka ta qëllu? Gjithmonë kështu me hile i bënë senet. A gjithmonë kështu i bënë? E hargjumë qëkollatë atë i hongërën për fjetin atë të, kësa vërën pa qëkollatë. Po? Qështë e hongre krejt, musë më dhe ishë. E mullë vesh letrë ma dhe. E ndojmë bashkë. A veti? A, pra ndaj, ti kur bësh të rëzë vështë qeshë. U dashë, ti mësë mja dhonë qokoladën. Po, për gjithë që ku e kohë këtu. E ndojmë përgjysë me Justinën. Oke, ndojmë bashkë. Oke, a fluturon, a heta? Fluturon, edhe nuk dëgjon kjo kafsha. Kjo kafsha nuk dëgjon. Mbëlle, më shefet. Qështë do këtë, që anë gjyre e ka? Gri. Gri e erët është, edhe kur të afruhet kështu afer, të hanë flokët. Lëkuriq? Bravo! Lëkuriq nate. Lëkuriq i natës. A ka dhe ditës? Dalin dhe ditën o njëherë. Dalin dhe ditën o njëherë. Sa është numri? 189. 189? 044 është numri. Alem dhirit shumë. O pëj, keq. Dikujt i pëlqejnë lëkuriqat. Betmenit. Betmenit i pëlqen. Jo, jo. Erna që atë ka qëllu? Nga me këqyre dhe njerë. Nga ka lu qëfar kafshen. Nga ka qëllu Betmenit, do më. Êshtë kafsh, atë ju të regoj pan vetë? Ja. 138. Êshtë kafsh me kratë të mdhaj. Shqiponja? Nuk është qa që fortë sa Shqiponia, kjo i afrohet ujtë edhe qëndronë edhe përmi ujtë. Mjelba. Fulbarda. Fulbarda. Afer. Ka ishë numri e nga dhe njënë faljë? Numri i kësaj? 138. 138. Pata? Jo është ma e madhe se pata. Lejleku? Mundet me konë një lejlek, po mdo këtë që është lejlek. Ka pëshirin, ta vërtetojmë. Lejlek është pa. Po po i lejlek është. E ka një amër tjetër. Po, së di. E ta shikoj pak? E ka një amër, që shtu e ka amërën. Aja, kjo së është lejlek? Qaf ka për him, po. A se kam parë, a se kam parë. Asun se kom pas një hapë, që ata... Qaf ka amërën. Zdi ta qysh me... E pas ka që qafën e gjatë, po? Po, qafën e gjatë, qafën e gjatë. Më shbeton edhe gjiraf, pak me dashtë, po. Gjirafa me kra. A, ta shojem, dhe ku ka shumë e bukër. E bukër? Po, së lejlek Qafka e për një duha që... Shërina lejlekot është. Po, që ka e mijës lejlekot? Edhe, shkojmë të loja tjetër që quët fotomim. Kjo është me gjithë dhe, Safet. Këtë duhesh me folë? A gjithë më në nëjë folë, e? Ja, ku është Safeti këtu si bës, se a i trupëroja që e vizatove ti. Shkojmë, Safet, i ki shumë shpejt dush mi kalu, shumë shpejt.
Bravo. Bowling. Hajde, ok. Ha, si kjo? Tre, tablerone. Kaljo je. Prekant. Skia, skia. Bravo. Ah, si kjo e mirë shumë. Uri? Merë edhe njerë, kape. Matë. Qa u bumë re? E, gërë diçka. Aqok? Bravo. Gitar, alpinizm? Jo. Telefon, no, telefonin në rrym? Telefonin në rrym. Tele... jastëk? E rumbullak, natën. Shtëpi? Lamp. Nejse. Futbol? Gol? Bravo. Aq, qëto, lezeti, maj madhe. Me bo me pas, me dal krejt. Telefoni? Telefoni? Kodi, kodi pasvorti. Pasvorti... Pasvorti bankës, a qka? Kartela bankës. Kartela bankës. Falem derit shumë. Erna. Jan Erna. A shkon të Erna? Të lutem. Falem derit. Jepi mundësi vetës me qenë ma ekspresive se ma leti gjejmë. Det, dalg, traget, anije. Po, bravo. Drif. Bravo. Computer, piano, piano. Bravo. Brrnd. Pasule. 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 Po po e ke qëllu. Te tjetra jena. A, shkaj. Hap derën, merë frigorifer. Bravo. Ushqime, të mbjella. Domate. Shkum, shkum, shkum. Bësiklet. Motor. Bravo. Fresk. Na vjen gjumë. Klima ke. Qak. Jo, ma e... Arë, diqka. Qysh mi thonë këtë? Moca, moca. Bravo, e ka gjithë. E ka gjithë, e ka gjithë. Bravo, Erna, faleminderit shumë. Ushtrime ko kanë qëto. Mishti njështë, hajde me gjithë. Qako. Shumë mirë. Po, kalujmë të gjëzatë. A e shojmë që puna thotë kjo gjëgjëze e përë. Jam si gjam, gjam nuk jam. Gjami ti njaj, por më iftot jam. Akull? Akull. Akull! Êshtë një urë me 7 lojnë gjyrash, që kur asë kur se ka kalim? Ilberi, Ilberi. Po. Ke mujtë me thonë dhe safeti, po te kjam. Nëse me... Isha bërë qikë me ka përcijë në benën tani. Janë dy vlezër nga të vesh shkojnë. Këpucët. Këpucët, po. Qërapat këpucët. Qërapat këpucët. Qizmet? Shtikla. Jo. Në shtikla të janë motër, apo? Nga të vesh shkojnë. Sytë? Sytë. Sytë. Sytë, sytë. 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 Po, për. Sytë, sytë. Ati vesh. Ati që është shkojnë. Ha. Okej. Êshtë një gjë, më s'fall një jo. Që e ka që të gjë. Që pa atë gjë, nuk është asë gjë. Gjë? Një gjë që e ka që të gjë. Që pa atë gjë, nuk është asë gjë. Mamaja. Shumë e bukur, po jo nuk është. A, e në edhe në përgjigje në rëgjia, bravo! A kemi edhe një ajo? Për fund fare? Hajt, e fundit fare. Që nga mbrëmja në mëngjes, hem të njëll, hem të vdes. Gjumi? Po, e rra! Po. Kërka diçka më komplekse. Kërka për është shumë të. Ideja është që me të që në gjana shumë a komplekse, po krejt të thjeshtë. Janë thjeshtë. Shumë bukra. Shumë bukra. Më pëlqenë gjë gjëzatë. Po, po. Edhe diçka për fund, do isha mi u pytë për këtë meditimin. Shumë në nga që shtu që shjena të nejtë.
A mundemi në qëtë ambient me kriju një situatë ku mundemi me medituar, jo? Po, kishë mundur. A mundemi një notë, një notë sol, vetëm sol, vetëm një tel. E, provo lan, më nartë, më nartë. Aty, aty, tani mund t'ja ngrëm pak volumin. Po, elshojmë, a mundemi me elshu një këngë prej mrapa? Vota. Aq volum, a ka më shumë volum? Jo. Okej. Okay. Tani mundemi t'i mbyllim sytë. Kjo është teknik shumë e thjeshtë që mund t'a praktikoni edhe në shtëpi. Kitaristi do luaj telin në form... Mund e mund? Dhe që mbaj aty. Kjo është nota cilën dushit. Ti mbaj aty, unë... A, këta. I mbyllim sytë, edhe dua që ta keni vëmendjen, vetëm te tingulli. Çfarë do mendimi që të vi, prapë te tingulli. Okej, okay, më mbyll. Mbyllim sytë. Oh. Qëndroj mbyllur. Priteni tingullin që të po vjen. Edhe një herë pak më lehtë, vëmendjen te tingulli. Për cilë tingullin deri sa shkon, deri kur shkon tingullin për cilë me mendje. Vazhdoni ta për cilë tingullin. I hapim syt. O, sa bukur. Nuk e di nëse e keni përjetu, po unë e kam përjetu. Ishte diçka e shkurtër, po nëse e bën më gjatë, ka efekt. Shumë, shumë faleminderit. Kënaqësi. Shumë faleminderit, po besoj që ju në shpinë nëse e keni ndjek, ju ka marrë gjumi, i shkolla, se unë gati flajta. Atëherë, shumë faleminderit që keni ardhur. Kënaqësi, faleminderit për ftesën. Po shpresoj shumë që punët e juja kanë me pas shumë sukses, edhe shumë njerëz kanë me u bashkangjit meditimit, edhe kanë me qenë më të lumtur. Erna, të dua. Se jesi një rrezë e diellit. Faleminderit. Po shpresoj shumë që në të ardhmen të gjithë ne të vijmë te grupi edhe të meditojmë bashkë. Po, Florent? Patjetër. Po. Okej, okay. Faleminderit të gjithëve që kanë qenë me neve sonte. Natën e mirë, shihemi javën e ardhshme.